Po lei i koka tani, dëgjoj se natë zhynan, mos u beto. Ua, babi. O meriton, po pse s'më beson? Thjesht do dëmi. Po edhe situata Romeo Julia, futun si pas te. Unë e kumë tregu. U bo nami, u bo na mos shërbë, kumë jo, të rëk le djoni po mir, Elena Troj. Po, po, atë të bëj një pyetje. Mirë, ja, të bëj. Edhe unë dalë. Do të bëj një pyetje. Gati apo asherit se kam iden fare. Po jo, më jo se si ende ndaj mua asherit. Do të bëj një pyetje zonja. Edhe unë një pyetje pastaj. Ejdi. Po. Tani, ti je lojtare, ke ardhe në Big Brother ti për të lozur? Jo. Pyetja ime, pse ke ardhi në Big Brother? Për vëmendjen televizor. Okay. E ke pos. Okej. Okay. Po në të njëjtën. Figocë re du. Ha, e qartë. Karrierë televizior, okay. Televizion. E ke kaluar mirë. E ke kaluar mirë. Dakor, pra prit. Duke qenë se ti ke ardhur për të bërë karrierë në televizion, zgjedh një format, po, që është 24 orë monitoruar nga kamera. Ke vëmendje 24 orë. Që ke vëmendje 24 orë. Bukur. Tani në një shtëpi me sa veta keni qenë ju kur jeni futur? 25 a 26. 25. Tani. Po. Tani në një shtëpi me 25 veta, si mund të bie njeriu në sy? Duke u pozicionuar mes dy lojtarve më të fort. Juli dhe Romeo në kuptimin e debateve. Me Juli mbëhe shok, Romeo në këtë dashu. Qa ka të keqe këtu? Asnjë parë, po të mundohet. Dhe ti je në qendër të vëmendjes. Nuk të lendi me foljet, kjo është vërtetë. Po të ja mendimin tim. Po të po e bëj një arsye tim kot. Ti ke mendimin tënd kur se përballe njeriu që po të jesh vërtetën. Po ma po pra dakord. E vërtetë nuk po them që se ke ti gabim, nuk po them që ti e ke gabime, unë e kam të drejtë. Unë po sjell një perspektiv tjetër, si do ta shikoj ja. Bravo. Okej. Okay. Për një lojtare si puna ajo jote. Ajo që shikon ti, po, është gjëja më pak interesante në fakt te ku. Sepse është shumë mirëqen. Një pyetje kam. Thjesht qelloj. Një pyetje kam. Shumë e mirëqen? Shumë. Është shumë e mirëqen të bësh këtë që s'kuptoj. Jo ajo. Nuk hey, është. Jo, unë s'bëj, unë sa shumë. Kjo është shumë s'kuptoj. Kjo është shumë s'kontatë. Kam, një lë, s'du me u hapë unë, problemi me, nuk du me u hapë, nuk du me shimë mënë. Një pyetje kam tjetër. Komplimente vetës, këto. Po shumë kam atë pra, nëse ti s'do ta bësh atë, do të thotë që ti je. Kam atë gjon që... Atë gjon që... Që ti e di që unë e di. Ha, që të reqë. Që të reqë. Atë që themon. Ti e di që unë e di e themon. Që të reqë. Po, dhe në qëllojnë ato situatat më dhe rastësisht ti gjendesh pikërisht në qendër të vëmendjes, në mes dy njerëzve të cilën krijojnë gjithë dinamikat e shtëpisë. Nuk mund të ndodhi jo. Të lumt. Nuk e bëj për kastin. Moj të lumt që gjendesh pas ke qenë një rast një në 8 bilion njerëz që ka bota, miliard sa ka bota, që rastis pikërisht. Imagjinoj për një moment, vetëm për një moment tjetë kështu. Moj, fati jota, valta, bëf zoti. Bravo të qoftë. Bravo. Nëse është aq e rrallë. Por më li mua ta shikoj edhe kështu. Po sikur wow, kjo. Wow, ore, mund pëlqen, u vdes që ti do më ndosh. Bravo. Po sikur kjo them unë të ketë ardhur me tendencë të faktorizohet. Ka hyrë te njëri, ka shkuar te tjetri për të vajtë te tjetri, vajti te tjetri, u bë shoqë edhe me tjetrin, edhe vin te Elene Trojës që thot le djoni. Pse mos ta mendoj unë kështu? Mendoje, por nuk është faktikisht. Po pse? Më li të drejtën ti, ne ta mendoj, erdha një sekundë. Unë des ta mendosh ti ashtu. Faleminderit. Por nuk është faktikisht.